Nobeli i këtij viti për paqen ka shkuar pikërisht për programin botëror të ushqimit, që është organizata më e madhe humanitare në botë që adreson urinë dhe promovon sigurinë ushqimore. Duke kujtuar këtu që në vitin 2019 programi botëror i ushqimit ka ofruar ndihmë për më shumë se 100 milion njerëz në 88 vende të ndryshme të botës. Menjëherë ka pasur një reagim nga kjo organizatë për të falendëruar Komitetin e Nobelit për këtë çmim shumë të rëndësishëm, duke thënë që kjo është edhe një kujtesë e rëndësishme dhe e fuqishme që paqja dhe mungesa e urisë shkojnë të dyja së bashku në një botë që ka paqe dhe harmoni me njëri tjetrin. Dhe nga ana tjetër, një mesazh shumë i këndshëm, por edhe i sinqert, ka ardhur edhe nga drejtuesi ekzekutiv i kësaj organizate, David Beasley. Në fakt, ai është shprehur shumë i lumtur edhe falendërues për këtë çmim. E ndjekim çfarë ka thënë. I mean, this is the first time in my life I've been speechless. Kjo është hera parë në jetën time që mbeten pa fjalë. Kjo është e pabesueshme. Kur thuhet momenti më emocionues në jetën tënde, padyshim është çmimi Nobel për paqen. I dedikohet familjes së programit botëror të ushqimit. Këta njerëz ndodhen kudo, në vende në konflikt, në vende në varfëri ekstreme. Nuk ka rëndësi, ata janë gjithmonë aty dhe e meritojnë këtë çmim. S'më besohet, vërtet nuk më besohet. Ky çmim Nobel është mirëpritur nga e gjithë bota, në fakt pikërisht për mesazhin e rëndësishëm që përcjell.